Ju lus që të ngritemi në kam. Dhe të dëgjoni tekstin e votimit. Unë, deputet i Kuvendit të Republikës së Kosovës, betohem se me nderë dhe për kushtim të ta kryj detyrën time, do të përfaqësoj me dinitet popullit, do të punoj në interes të Kosovës dhe të gjithë qytetarët e saj, do të angazhohem për mbrojtjen dhe respektimin e kushtetueshmërisë, të ligjshmërisë. Ju lus që të ngritemi në kam. Do të përfaqësoj me dinitet popullit, do të punoj në interes të Kosovës dhe të gjithë qytetarët e saj, do të angazhohem për mbrojtjen dhe respektimin e kushtetueshmërisë, të ligjshmërisë, për mbrojtjen e tërësisë territoriale dhe integritetit institucional të Kosovës, për garantimin e lirive dhe të drejtave të njeriu, në përputhje me ligjet e vendit dhe standardet evropiane. Betohem. Ju faleminderit. Lus deputetet, kolegët deputet të nderuar, që secili ta nënshkruani deklaratën e cila gjendet në tavolinë para jush. Duke para se të përfundoj këtë pikë të radit ditës, kam dëshirë që të jap një informacion që deputetet të cilët mungojnë sot në këtë seancë kanë rastin që sipas nenit të 10 paragrafit të 2 të bëjnë betimin në mbledhjen suksesive të parë. Ju faleminderit. Duke konstatuar që pika 2 e rendit të ditës u kryet, më lejoni që të kalojmë në pikën e 3 të rendit të ditës, zgjedhja e kryetarit të kuvendit dhe nën kryetarëve të kuvendit të Republikës së Kosovës. Mbështetur në nenin 67, paragrafit 2 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës,